Miq jemi sërish së bashku këtu në Madam, në pjesën e VIP-s. A dini jo, ju a dini që kjo VIP-ja është Saranda Hoda, Sasa. Mirë se erdhe Sasa sërish në shpinë tonë në First Channel. Mirë se ju gjeta, emocion. Për një ma nuk e di a ka me dru pakoj dhe në fund të emisionit. Këtu ku më kalu momentet, më i me thonë, prej aty në vetmirave të lumtura, po edhe prej aty në matë shtirave ku ki nevoj për dikon që ta nxet një kraje dhe kanë një mut, një mojnë, ata kini qenë një, kështu që shumë falimin derit. O, sa, jo me kajtë në fillim, kena thonë kena me kajtë në fund, mas në ashtu tash me kajtë për fillimit. Saranda është një vajzë e cila është rritë në një familje shumë të madhe, me një gjyshe dhe një gjyshe shumë bujarë, të cilë nuk jetojnë ma. Sasa tash me sigurit dënë me vujtë edhe me kajtë edhe për ta, po ata ka në rritë Sarandën, edhe është një dashurie veçantë të cilin e ka pas kjo me gjyshrit e vetë. Një familje e cila ka pas shumë antarë familje edhe interesantën e sajrë që kam shku në atë shpi, ka qenë një harmonie për kryme. Na sonë të folëm për nuset edhe për vjehrat. Përvojat e tu jam këtë raport. Kom diskutu shumë herë punën e familjes edhe punën e kalabloku, të mëjme thonë ashtët, që për një ma gjitha ta njerës kemi jetu atë dhe kemi gjitha qëtësin mes njën i tjetërit, asë njëherë nuk e kemi një qëfë gjyshi me gjyshen të shty për diqka ose diku vlau, dhe më thonë, na asë njëherë të na nuk ka posë qëtësi edhe ka qenë një raport i shkëlqyshëm që edhe tash edhe pse s'janë ata mundohemi me rujt balanse dhe do me thonë mi pas shpinë plot prap. A vazhdan me qenë shpia ju i? Po. Shumë knatësi. Vazhdan, ajo ka qenë do me thonë një dëshirë e pleqve të ndjerë që e kam pas gjithmonë këtë dëshirë dhe normal që ajo është shpia bukës edhe nuk mundet mu shua shletë. Është interesant sepse sa po të hysh në atë shpi, në anën e djathë e ke një tavolinë buket madhe, e cila është gjithmonë dikush aty, edhe gjithmonë thuja se non stop rrinë e shtrume, sepse aty vi njerës edhe ullën hajnë edhe mu më ka ndohë sajrë që kam shku, kom hamër bukë. Interesant, familia Hoda njifet edhe në Gjakov për bujarin edhe mikpritjen e vetë, edhe Sasa është një antare krenare asaj familje. Saranda, qëka e të punu tash? Momentalisht jam një vjeqajnë e fundit, me thonë, të mandatit tim si asambleiste, edhe një kosisht edhe në salon me thajtë. Si po shkon politika? Nuk është dhe jam kyqë shumë në politikë, nuk është, nuk e di, politika dhe unë mendoj që jam shumë e butë për atë pjesë, me gjitha të unë jo mundu me kontribu ma qësa ku mujtë me mënyrën time, jo në atë mënyrën që më kanë detyru, ose më kanë thirë, ose më kanë obligu, që s'ka pjuja jo të unë. Do me thonë, këmë bo ato që këmë një dhe që këmë pa të arsyshme mi bo, jo pëse dikush më ka thonë mi bo. Kështu që nuk e di, nuk përputhe me shumë gjana, sidomos me pjesën e shëndetësisë, po nuk du me shajtë, e lam që mos me shajtë kërkën sonte. Dëna, me folë për sëndet mira, 2020 është vit i ndryshimeve, edhe kush nuk ndryshon, kena thonë, nuk mund të ketë lumëturia i cili nuk pranë ndryshime. Kështu që i sasa, apo dhe me vazhdu me politike dhe mas këti mandatin? Nuk e di, nuk është që kom primarën time për me mendu për këto, kom tjera plane për momentin që du na gjatë një vitit mi realizu, edhe ta shohim dhe në fund mandatit si por i edhe në gjanat, a du me vazhdu apo du me u të rejkë. Tam që po flasim veç për gjanat mira, qka është e mira për sasën këtë vit? Nuk e di, ka qenë një vit, jo vetëm për mu, për gjithë ne ka qenë një vit shumë i fështirë. Pasi që hum ba dhe gjyshen, dhe me thonë, kisha vitin matë fështirin, Antigona ma në mendë shumë mirë, kur unë njëm fiksu, kur të vjen kjo ditë, sa e kemi folë, e kemi stërfolë, se që shko me mujtë me jetu pa ata, edhe nuk e di, e mira është jetojmë edhe egzojmë shëndetin, kjo është e mira për momentin. Bravo. Qështë e ke kalu në karantinë? Në karantinë, si krejt me TikTok-a.
me TikTok kom hup shumë kohën edhe kom jo pak kontribut në pastrim të shtëpisë, në përgatitje në disa recetave, ka ndodhur me kulli. Kjo ka ndryshimi që ka bërë sa të ndihmë. Po, kolla dhe që tërmjetin po më doke ti nga ki pru, që e që me pastru. Po, mendoj që kjo karantinë edhe nga ka vetë disu. Në bajagi shumë, me qenë se na i nakon ashtu të do ashtë në si tipa gjithmonë, si me karantinë, si pa karantinë, po mu personalisht më ka bo mirë karantina, se mu po më thonjë shpeti de. Ane, ane, që që më ka bo mirë pak karantina. Pas ka posë rastin me pojnë në stopën shpet. Po mu qecu, me shtu pak e më pesh, mu marë pak me veten, me shëndetin e kështu. Unë vitsa hu pa pesh në karantinë. Që di krejt kanë shtu pesh, unë e kom hu. Edhe unë e kom hu pesh në karantinë, se kom ushtrum. Kol kogane. Sarande në njëfni të ndëruar shikus edhe prej historisë saj lidhur me shëndetin, një ngjarje e cila ka të rëndit në atë kohë gjithë opinionin publik të Kosovës. Mirë po Sarande është prej rasteve të ralla të cilët na i kemi ndihmu, jo vetëm na, po komuniteti më parim i ka ndihmu për shërim. Mirë po është prej rasteve të ralla që e gëzan shëndetin edhe ka rritë suksesin. Sarande, si ke pun për shëndet tash? Falë Zotit i kam mirë, do me thonë me pas gjitha të marë në trupë, po është e pa mundshme pa pas shqecimet vogla edhe pa pas kontrola gjdo mu i qoftë analizat më jore pa i bo. Po i marë shumë e sportivitet, do me thonë e marë si obligim jetësore dhe nuk është ma upin disponimin, nuk është e thonë që gjithmonë me dalë analizat mirë, ka na i mujë që edhe analizat nuk dalin edhe qaqë mirë në barët edhe për ushimit, për disponimit, për gjitha stresit e gjitha gjanave të përditshme që ne i kalojmë. Po, për gjithësi, prapë mje, po thama si mujë me punu, mujë me dalë, jam në kompë mija, është okej. Analiza s'na dalin neve që jena, s'kemi pas problemin si tonin edhe shpeshere për shambull s'na dalin në regull, mu zakonisht të mdovë, hemogramin nuk më del. Po ta shumë fillu, ashtu që një dikon që analizën me i tregu se qka me hangë, qka me bodë, me thonë ushimi ka një rol shumë të rëndësishëm që unë para operacionit nuk i kumë kështu shumë vëmendje, po ta shte jo mbo ashtu që manjake ushimit dhe i këshu i sene që janë matë mirat për gjak. Edhe shkoj të e kontrolu krejt kohen. Sa jam të e shiku sasën me shumë vëmendje, mi që ka kohë që se kam taku. Kom ndryshu, a? Kom ndryshu, është bëj një zonjë vërtit. Edhe lëvizit e durve i kom ndryshu, se dhe tjetër. Sot, fiks që takë është e minu e donë, po, se në është apëse i njojme dhe ma herët, se asa me këto... Sasën me një... Po spedimi e gjesh prejhjen e duhun, po ke arrit një qëtësi të cilin, si duket, e ke kalu me smundjen tane, e ke arrit një pjekuri të cilin, ta shja din lezetin se cilin cen. Po, unë kom thonë që njetë po sprovoj keme gjdo gja, po për mu ka qenë shumë e fështirë, kur kom dalë me kërku mjetë financiare për vetën, do më thonë, momentin që ti delë për dikon tjetër me kërku mjetë financiare, ndihesh pa keq, edhe kur je për dikon tjetër. Lene mo ku delë direkt për vetën me kërku, so bartë ma dhe e kim bisupe, dhe tu e pas parasysh që jetoj me një vend ku, ta shë theme ti kemi pjesë tjetës. Edhe specialitarë. Edhe... Do me thonë, ju më duhet më përgatit si që kishtë për më marrë me këtë pjesë. Antigona e din shumë mirë sot fështirë, ku më pas pjesën e se qka kanë... Unë e maj menë Antigonë në momentin kur është dashtë me kërku gjak për mu, që Antigona më ka thonë duhe me postu në Facebook në përjetë sociale që për ty nevojit e gjak. Edhe unë i këmë thonë të lutë na mos e nëzërë, me emën e me foto, se... kanë me pare gjiku njërës shumë edhe nuk përdu me ditë të tjerë që si jam mirë me shëndetin. Po kjo është gabimi maj madhë që ta shumë vje me qesh për një gjo banale që mu shqetsu. Së mundja është një sanë dhe këmë thonë gjithmonë që duhet mi bo prallë dhe sanë i ma kryesor për mi te kalu një së mundje dhe një vështirësi njëtë është mos me e lodhë krytë se që ka thonjë të tjertë. Për ndryshe, shkove poshtë. Ka qenë shumë moment i vështirë
Në spitalin e Qekullkës kena qenë mazderem, edhe kjo ka qenë shtrimen intenzive, edhe antarët e familjes vetëm ka në thonë, hinë, folë me sasën se ajo vetëm ty të nganë. Edhe vetëm andihone këm pranu me hi, edhe do më thonë e ka rritëm, ka bindë. E kom hi edhe i kom thonë Saranda nuk kemi rrugdalje tjetër. Edhe më ka thonë, okej, okay, më kujtojtë momenti kur kam dalë jashtë edhe i kam thonë balonit, posto, e ka shkru postimin edhe e ka majt një 10 minuta në dorë, të e këqyrë. Edhe kam thënë, qëte, a më besoni njerës që nuk kanë shku 15 minuta, është mu shoborri që ku kësë me njerës dhe cilë kanë ardhë, me dhuru gjak në atë kohë, edhe që ku kemi sasën këtu sërisht, po rrugtimi ka vazhdu, na kemi vazhdu me luftu, nuk kanë qenë vetëm gjaku edhe mjetet financiare, të cilat gjithmonë gjindet komuniteti edhe gjithmonë gjindet njerës të cilë dojnë me ndihmu. Kure këqyrë në retrospektiv këtë njarje, e kuptan që paret kanë qenë problemi më i vogli. Po, se më duket ka qenë një fismundjeve trolla. Në atë moment ka imbyt shumë sene tjera, sa vun për një hemangiome, një operacion të cilin e ka një intervenim të matë, jo operacion, është një intervenim i cili është bo për herë të parë, në botë, jo në Evropë, nëse në botë, për më duke të konë edhe një atëherë. Dhe më thanë, është për njerëzve trallë që ka pështu për këti operacioni edhe e vazhdanë me jetu. Qa që ka qenë e fështirë operacioni që mjeku i cili ka vytë mi operu, ka pritë që vlerët e gjakut me ndryshu edhe me mujtë me marë, sepse Saranda ka marë shumë gjakë të hujë, duke pas një gjakderdhje të mbrendshme në organizëm, të cilin nuk është ndalë, edhe ka qenë problemi me guxu mjekët mishtin sallë. Aja ka qenë guximi më i madhi, një mjek i cili ka pranu mishtin sallë, ka prit vlerat edhe deri në momentin e fundit kur kjo ka qenë thuja se e vdekun, ka pranu edhe ka operu. Mun kujtojtë se kam qenë pjese e asaj dite, aty kam qenë me familjen e sasës. Edhe kemi prit, kanë qenë do shtetë ortë matë fështira ose matë gjata që kanë tjetës teme, me prit apo bohet, apo del, apo nuk po del prej salës. Edhe ka qenë shumë e zëshme, sepse mjeku kur ka dalë prej salës operative, nuk ka dalë as pak prej derës kryesore, po ka dalë në për parking poshtë, edhe unë e di që me babën e sasës kena ngajtë në parking poshtë minë zonë, edhe ka thënë ajo ka pështu, për operacionit ka pështu, po nuk e di a kam imbjetu post-operativen. Edhe ka qenë shumë e çuditshme, nuk e di. Unë kërë më futën salë, nuk më pranu mi po, do më thonë njerës që kanë qenë aty, se e di vetën që jam e nishme dhe isha mërzitë dhe nuk më do është në ushqetsu. Edhe të futë në salë, këmë thonë që i shala e mërimi pa mi e kënë që të qënë prej anestezionit, këmë thonë të qëta i shala e mërimi pa. Edhe këmë ka që aje dhe këmë pa që unë nuk besesha që më kanë operu, nuk besesha që një ankth murë fund, edhe nuk isha as dhimt, as nuk e kisha ndjenjën që më operune. Babi të thësha i një të buaj, gore me mujnë i të mrejtë, një të mashtru se unë nuk jo me operune. Dhe me thonë, dhe e në momentin kur me të vërtet e pashë, për një me dishka ka ndodhë këto. Edhe doktori thë këtë ty të kemi Skënderbej, është e pa mundshme, pa imaginushme që shkja ritmi të i kalu, tonë këto dhimë, tonë këtë problem. Po, falë zotit. Që shkja qaj momentin sa që u këtë su gjendja jota? Që shëndodhe? Se na e dim prej asaj shpisë Kosovës që ti e ke tregu, unë jëmë lindë me këtë problem, do me thonë këtë problem ka shqetsu mu gjatë krejt jetës, po që nuk kemi gjetë zgjidhje në adekuate, kohën, ka u kohën e shkruni që ashtu të me ndodhë. Edhe do me thonë, kur jëmë këtësu, kur jëmë marë për i shkupit, jëmë këtësu shumë, se mjekë më kanë shu për i spitalit me gjak djerdhje, pa më të regu që kom gjak djerdhje të nëndshme, atër unë kam fillu me hupë oksigenin, vlerat e gjakut. Ajo është normale kur t'ju vlerat e gjaku që t'ski asë oksigenin në trup. Edhe jemi njësë për Prishtin, atëherë, dhe me thonë,
u konë Antigona dhe Valoni, e di që në dytë natës keni ardhë me një plafë dhe me një astë këtë majtë, kur nuk e harroj, po që edhe doktor Kolën që ai ma ka këtë busqeshjen ato ditë, mjepke shumë vullnet dhe mjepke besim që kë ka me mnimu, kë ka me mshpëtu. Edhe normal, gjitha ata tjerë që në mundu me bëhë diqka, po ishë problem që nuk mu i kemë u zgjithë këtu, edhe gjatë udhëtimit tim për në Beograd, shumë orë rrugë, normal që unë e lodhë, ne ishë fejka që amë i me mbri gjallë atje, prej dhimve të mdoja, pastaj ka fillu temperatura shumë e lartë dhe ku ma në gjendje komem, ka u vedia. Edhe nuk majmë unë ma në pjesën tjetër. Ta shatë pjesën e komës e kena folë privat, po aty e kupton njeriu që jemi qenje kozmike edhe që nuk mjafton kur gjo me bona pa pas një vullnet për taj neve. Ajo është zoti jonë. Pra unë du me kalzu që gjithë kjo ngjarje dhe përsitja e enëve të gjakut në organizmin e sasës ka ndodhë në Ramazan, kur kja ka qenë edhe në gjinushëm, edhe ka qenë një problem të cilë unë tonë kohë një thosha mos në gjina, mos në gjina, mos në gjina, edhe kjo nuk doj keme hek dorë prej asaj, edhe më kujtohet, kur më ke thonë që tu ka kompliku, më kujtohet që të kom thonë atë kom thonë, bërë mos me në gjinu. Edhe po a shef zoti i madhë e ka logarit të tanë këtë punë edhe e ka di që ti ke mu dasht mi zgjedhë atë problem edhe tash jeshu qërë mirë. Për posë këtësaj pjesës shëndetësore, Saranda, ka edhe një histori baje gjithë zërshme edhe familjare, na dëna me ta prekë pak edhe këtë punën e gjendjes tanë, sepse ti duesh me qenë shembul për gratë të cilat për një qarap i dhënohen, ose për një ka dihën për një më ka këthy fjallin, ose më ka thanë kështo, ose më ka thanë ashto, ose më ka trathu, ose më ka bo këto. Një vajzës të resi ty të ka që zoti aqë shumë peripetin jetë, të cilat ti përveç që i ke kalu, jo po ke met shembul edhe ikonë një vajzës fort, edhe me karakter, po edhe me pozitivitet. Ato e din zemë, sa lufton, sa mundona me ja pozitivitet të tjertë edhe me smi shqetsu tjertë. Në është ama përpara jo mërzit për gjona shumë tjeshta, shumë, dhe me thonë, në është e punë edhe pa pjekne, pa provune me jetë. Jo me mësu që është të më rritë, jo më rritë me shumë dashni, nuk më ka mungu dashnia dhe për që të në është e kumanu për gjona tjera banale. Po, kur për bëjsh që da vjetë, se ta shubona 30 gati, më do këtë që u plaka, po kuptoj ishe se sa ka rëndësi nana, sa ka rëndësi baba, sa ka, do me thonë, ajo është e vërtet që kërkush vendin e nanës nuk e në cënë, vendin e babës, se cilje ka vendin e vetë, po krejtë më kanë kritiku pse këmë folë, pse këmë thonë, do me thonë jetës nuk i dihet, nana është nanë, është një sanë që une këmë kalu, nuk këmë pasë pse me majtë më sheftë, nuk e këmë kompleks, një njëri që më ka këqyrë, më ka respektu edhe që nuk këmë ka ndo për i fmive të mi është mami që e këmë përmenë gjithë mami për emi. Gjithëse une përja spjegoj pak shikuzve për atat e tip nuk e di një historinë tonë, se ka dhe do vjetë, e nuk dhe me thonë që i ka impa dhe gjitha emisionet. Saranda ka lindë dhe një familje ku ka lindë jashtë martese, një fmi jashtë martese, baba i saj Sarandin e ka ba me një gru të cilën e ka dashtë shumë, dhe mirë po në familje ka qenë një tjetër gru me dy fmi, dhe ata dy dashnort e Venedikut janë përla një dit, e ka imba Sarandin, ka njëtu bashkë, një dit janë përla, edhe nana e sasës e ka lanë sasën të dera të gjyshi, të shpia e gjyshes edhe o largu, kështu që një nanë tjetër e cila ka qenë në shpia, ka emnin Ema, zonjë të cilin e përshëndes shumë, e ka marë Sarandën edhe e ka rritë barabar me fmit e vetë, të cilit kanë qenë normalisht pëtë njëtit babë, por Saranda është rritë edhe është bu thuja se gru, kur e ka marë veshë që Ema nuk është nana e vetë. Po, dhe me thonë, njëri u përjeton traumat të ndryshme njëtë dhe si një 17 vjeqare ka qenë shumë e fështirë për mu, në kohën matë fështirë, në fazën matë keqen,
me e kuptu që dikon tjetër e kinon. Unë nuk e kum kuptu prej ndasis, ose prej, do me thonë, mos dashnis, mos kujdesit, e kum kuptu si e kum kuptu, do me thonë ka kalu e koha, tu e kërku, tu i dipi taku nanën, se ma e redhe, jam tipi që jam ma e dashne, kom qef me falë, kom qef mi qëtësu gjanat, po që nuk ka ndodh ashtët, edhe ne u takum, po am që bashkë, në fakt, unë fillova, pavarësisht asaj që se kum po 17 vjetë, erën e nane se kum ni, në momentin kërë kum taku. Edhe, ups! Sa ta, ti më ke premtu që edhe unë jam një farë nane për ti. Po, e bile, kur thash në shpi që më ka thira Antigona dhe duna me shku, ato hollat me njëherë, pa Antigonën duhe zhaga është me shku në emision. Kështu që jo vetëm unë, po e ki respektin normal prej krejt familjes tonë. Edhe nuk po du me vazhdu me të regu historinë, nuk është që du me thonë tjertë sa gjuna me bo viktime, në është sanë që gjithse cilin e emocionon, momentin kërë shojmë një film emocionohemi, lemo kërë përjeton me të vërtet. Edhe aty kërë takum për herë të parë, me thonë drejten e ndjeva edhe ta më në kuptova pa e pa kur që ajo është nana ime, prej Aromës. Edhe okej, fillu me pasni një farë kontakti, atëherë nuk ka pas Viber, këto rrjetet sociale, kemi folë ma rrallë, por u tërheku pas kohë për shkak të problemeve të saj, ku e dynë martesës, fëmijëve, edhe ku marrësitu që në shtanë nuk e dinë fëmijë të burri, edhe s'kum dashë një qitë të lashe. Në ndërku, kur smuva, kom qenë, do me thonë me ta, s'kemi konë të folë, e di që ajo të natë kur kom ranë, koma ka thirë këtë kohën në spital, ka pytë për shëndetin tim. Unë një më kone e që s'kum dashë një përgjigjë, u ardhë motra, ma ka thonë telefonin, ka thonë që nana po të thirë, s'kum dashë një përgjigjë. Ajo të ku ka qenë të marë me dokumentacion, me pashaport, ka qenë të e pëjtë shtetësin e Gjermanis me marë, edhe nuk ka mujtë me qenë në momentin ma të fështirin tjetës. Edhe të isha që qëftë në qëftë se kish ardhë, dhe me thonë në momentin kër unë me të vërtet këm pasë nevoj për ta, nështë asanët sot kishin qenë ma ndryshe. Ka qenë një farë dhome, shëk dhome, ku aty ka orë babi për gjithë ditë. Do më thonë, a i ka najtë, ka flejtë edhe në kërë, të më pritë me kalu, më bo ma mirë, dhe kur ku më thonë, do më thonë, këtë kohën shpresë, aja e më kohën e vetë mi atë, mi po ato të hinë qatë dherë. Ta e në tema trauma, po dojna me kaldru që ka një kalu. Edhe nana jote, pëse s'ka mujtë më ardhë në të kohë, nuk ka qenë mirë, sepse ti ke pas nevoj për ta. Por, që pra sasa e ka kalu edhe që ata? Po, unë i këm kalu, vështirësit, matë më doja njeti, këm kalu, më falimderit Zotit jo vetëm, e shumë njerëz që më ka ndosht. Edhe dojnë, edhe shumë njerëz. Dojnë. Edhe më ka bo më një mirë, do më thonë, kur jëmë smu, sa shumë njerëzëm ka ndihmu, dhe sa shumë njerëzëm ka thirë, dhe sa rreth... Edhe sa shumë të ka ndashtë. Edhe sa rreth të madhë kom kryu në mitësis tjetër, pas ta e pashë edhe në kur do lanë zgjedhje, i fitova, për asambli, do më thonë, krejtë kjo ka qenë prej dashnis njerëzve. Po, këto gjana, unë du mjë kërku falje, se gjitho e mision, këtë njerës të më dojnë aki bo me kajtë, dhe ku më thonë që jo më bosti ata serialet turk me epizoda. Po, janë sene që nuk mund është mi lagu, është pjesë e jetës, edhe në momentin kur vendos me qenë fëtyrë publike, nuk i pse me im shef, kjo është realitetin. Ja, unë kam qef me akujtu njerëzve, zepse ti e ku të shofin në për Facebook edhe të shofin në për Instagram edhe për këta rjetet sociale, njerëzit mendojnë që kjo vajzë i ka zgjedhë tona problemet. Po, që shka ndodhë dhe ka ndodhë, kanë thonë kjo ka li pare, kjo s'pas ka qenë smute, kjo filma kanë bënë për televiziona, ashtu kështët. Po,
i thëm i shola, Zoti nuk e sprovon kërkën edhe nuk ja qënë në vete, se mja që dikujt vetëm qerekun, e asoj që e kumë përjetu unë, nuk e di, nuk kishin mujtë mi përbalu. E, tashone du me kaldu diçka tjetër. Pri që kam fillu më marrë më astrologi, ma pak takohemi me Sasën, sepse Sasa tash jetan në Gjakov, ka marrë obligim më kujdes edhe për gjyshrat, të cilë tashma nuk jetojnë, po ka shumë kohë, pak kohë të cilë që ata nuk janë më. Sasa ka fillu me boj biznes, ka punu me thoj edhe kur ka qenë këto, po mas ne ka kriju një salon shumë të bukur, që punon shumë mirë në Gjakov, Sasa Nails. Më thash, kjo smundje mi qoj të mirat, dhe smundje i ka të talen edhe komen e mirë. Po. Edhe thëmë shuqyr që, do me thonë, nështë edhe unë, jëmë kënë tipi që së që më drëzu asë një herë, edhe i ku marë sana që bohet, edhe falim deri tash krejt, janë të u bo. Janë të u bo, shumë mirë, flasim regulesht, e di që ka pëndodhe me jetën e saj, mirë, po nuk jemi taku fizikisht, edhe kur ka ardhë momenti mi pas musafir në studio, jemi ju të regu të drejtën të nderuar miq, kam qenë me dyshen mes asaj që po du mja po hartë e Natalet Sasës, edhe mes asaj që s'po du mja po. Ta është jetë më tutë? Jo. Une e njofë këtë vajzë, edhe ja di jetën, edhe e di që shfrymon. Mirë po, për mjarqil hartë e Natalet dikuj, duke marë për asysh edhe smundje, saj edhe... Qele po. Edhe me ju të regu drejtë, jam frigu shumë.